Pleqni, a pleqni, kush ilaç nuk gjen për ty. Krejt kanë qef me jetu gjat, e kërkush nuk don me u plak. Lashkamani, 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 gili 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 gili. Gili, gili. Sali bre pasha. Mshel minon, dyrt e obarit. Ma shtom hin, moqa ashtë ma qori. Oh, kalne, kalne! E kale kale, o qitja floken. E kale kale, o qitja floken. Kayıkla Ferizi hadi, yala baş me A G. Ha, ha. Kayıkla Ferizi hadi, yala baş me A Në më G. tibi personale me kupit muzikore. Allah ile, Oh, pa ja japëm pak valla se. Ha, çka pja jepni? Si paska hek dritat halona imi? Më shanë gjatë, ma në vitë borë, Ha? ma se pa qkel në sen. Unë zebra jema? Ma në zebra, ma. Ole se valloj me kënaj kom zguzej se po tu ta përrëtëllura në ekrane. Gjithë para zgjedhjeve shtrojnë, apo çfarë asfalti kanë. Po, ku, shka jem të jek me ta? Allah ile, hala si ka lshu pija. A? Po tham, hala nuk i ka lshu pija. Ku ne ka rrej Bruce Lee, a? Ja, ja. Po thet, po, qysh ta? Thash, hala si ka lshu pija. A, po thet, këtë në herë kamerana, po dhe ti, Ha? kur orë Bruce Lee-a, gjithlia, diçka që ashtu po thet me kallzue për këtë herë. po. Ha, e, vak, ta vak, është një histori shumë e gjatë. Ashtë. Po, du me kallzu. Për para e bën shashpogen. E për mas? Për mas pa më me bon as. Ja, Allah, është tire. Për para veç shit sharrosh, në tana unë. Qashtu më tek e shit sharrosh. Qysh bre, o ke shit që rrosh. Rrosh ke shit para me Pa. ndodhe kurr, s'ke pru rrosh në shtëpi. A ti magor, a di çfarë rrushi kum shit? Kum shit rrush për kerre. Po, edhe rrush për mësysh. A di këta rrushës janë kalaveshat e rrushit që i marrin ata njerëzit që i qesin kerr. Qas i rrushi kum shit. Aha, Edhe aha. rrush në beshik, Pa. mashallah. Çfarë çfarë kerre ka Po, pas? për para ka pas kerr benzinç, ka pas kerr dizel dhe ka pas kerr me rrush. Ata kerret me rrush nuk harxhojshin shumë, dy rrusha në qind. Jo, a? Ja s'kan harxhit shumë se E, Për shembull, a ka pas oga të kerre kësi me një rrosh të kuq ose me dy rrusha të kuq? Po, më kujtohet ka pas kerre me dy rrusha të kuq edhe i pashtane ka pas për mas. Lubenic. Alla hile, Sali me dvet, Po. a ngjite brellin. Jo, jo, Ja, ka ja, do me kallzu historinë A, kamaran. po, historia është e Kujtohet, gjatë. o kon vakti mirë na im atër në kamaran. Jom dalë me shita, rrush. Ku erdh Gjetlia me një kom pe Skënderojt. Veç ku nal Gjetlia tu, e mori kokë rrush. E ti met në fyt, thash, qa më i djet ata rrush? Veç kallshaj s'kum dit gjon. Veç u çu Gjetlia ma ka bon stilin e gjarpnit. Hop! Veç i kom thot djale, çubi ma i mosh, ta myti që gjarpen, ma ka pru moshën. S'kom di gjo, ti kum hi unë si shka i kum hi për funi? Si Me, gjo, Si skroj ti kum hi për funi, kë tha Gjetlia u çun kom. U çova dhënën kom. S'kom di gjo, kë ma ka bo Gjetlia, what your name? I thash, my name is Sali. O, nalë të këqyrë tha, Sali, Bruce Lee, Jet Li, kusheri. E, thash, ban më rrok na se jem të një familje, jem të një gjoki. Thash, po la Jet Li se edhe një bje juj është e martu në këtë në kamaran për dëgash. Pa. Edhe u pajtum. Ku ma buni, I come from Prishtina, i thash, no, I come from Kamaran. Tha, po, ata hajde bom na tre bashkë shkoj me rrem në arlat një vandam. Një vandam. Një vandam në arlat. Valloj, Sali, pesha që... Opa. Kush a me? Pesha që një me këgja fort pas ke pia. Po, apo më kallë për vitria ngjite brellin. A? Brellin a ngjite. A? Brellin bre vete. Sa interesant është më kështu bash kam qenë më kështu. Këta kur janë të shpinta, ti nuk mirën vesh në me veti, ja kur janë të shpint. Po vet për vitri a ke ngjit bredhin? A? Ku. Për vitri a e ke ngjit bredhin? A? Qa? Po thoj për bredhin, po për Edhin po thet. A? Edhin, a? Kush tha për edhin? Kush e ka prej edhin? Po kush tha për edhin? Nuk po tham edhin, po po tham bredhin. Bredhin. Po dhe edhin, me edhin. Ha, po. Haj se po të merr vesh se edhin, edhin. Edhin, edhin, bredhin, bredhin. Anini. Pleqni, a pleqni, kush ilaç nuk gjen për ty. Krejt kanë qef me jetu gjat, e kërkush nuk don me u plak. Lashkamani, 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 gili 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 gili. Gili, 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 gili. Sa libre pasha. Mshel minon, dyrt e oborrit. Ma shtom hin, moça ashtë ma qori. Oh, kallne, kallne. E kalle, kalle, o qitja floken. E kalle, kalle, o qitja floken. Po ju kënën Ferizi, hajde, jella bashkë me Age. Po ju kënën Ferizi, hajde, jella bashkë me Age. Edhe më timi personale me grupet muzikale. Allah ile. Oh, pa ja jopëm pak valla se. Çka pja jepni? Si pas ka hek dritat halona imi? Më shanë gjatë, ma në vitë borë, ma se pa të shkel në sen. Unë zebra jema? Ma në zebra, ma. Ole se valloj, me kënaj kom zguzej se, po të ta përrëtëllura në kane. Gjithë para zgjedhjeve shtrojnë, a për çfarë asfalti kanë. Po, ku, shka jem të jek me ta? Halla ile, halo, si ka lëshu pija? A? Po tham, halo, nuk i ka lëshu pija? Ku në ka rrej Bruce Lee, Ja, ja. Po thet, po, qyshta? Thash, halo, si ka lëshu pija? A, po thet, këtë në herë kamerana, po dhe ti, kur orë Bruce Lee, Jet Li, diçka që është po thët me kallzue për këtë herë. Ha, e, vak, ta vak, është një histori shumë e gjatë, po du me kallzu. Për para e bëjnë shashpogen. E për mas? Për mas po më me bon as. Ja, Allah, është tire. Për para veç shit sharrosh, në të nëndë. Qashtu më tek e shit sharrosh. Qysh bre, o ke shit sharrosh? Rrush ke shit para më ndodhe kurrë, s'ke pru rrush në shtëpi. A ti magor, a di çfarë rrushi kum shit? Kum shit rrush për kerre. Po, po edhe rrush për mësysh. A di këta rrushi që janë kalaveshat e rrushit që i marrin ata njerëzit që i qesin kerr. Qas i rrushi kum shit. Aha, Edhe rrush rrush në beshik, mashallah. Çfarë çfarë kerre ka pas? Po, për para ke ka pas kerr benzinç, ka pas kerr dizel dhe ka pas kerr me rrush. Ata kerret me rrush nuk harxhojshin shumë, dy rrusha në qind. Jo, a? Ja s'kan harxhit shumë se Për shembull, a ka pas oga të kerre kësi me një rrush të kuq ose me dy rrusha të kuq? Po, po, kujtohet ka pas kerre me dy rrusha të kuq edhe i bastane ka pas për mas. Lubenic. Alla hile, Sali me dvet, Po. a ngjite brellin. Jo, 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 kallzo- do me kallzu historinë, kamaran. A, po, po, historia është e Kujtohet, gjatë. o kon vakti mirë na im atër në kamaran. Jom dalë me shit, rrush. Ku erdh Jet Lia me një kom prej Skënderajt. Veç ku nal Jet Lia tu, e mori kokë rrush. E ti met në fyt, thash, qa ma i djetë ata rrush? Veç kallshaj s'kom dit gjon. Veç u çu Jet Lia ma ka bon stilin e gjarpnit. Hop! Veç i kom thot djale, çubi ma i mosh, ta myti që gjarpen, ma ka pru moshën. S'kom di gjo, ti kom hi unë si, si shka i kom hi për funi? Si Me, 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 gjo, Si skroj ti kom hi për funi, kë tha Jet Lia u çun kom. U çova dhe në kom. S'kom di gjo, kë ma ka bo Jet Lia, what your name? I thash, my name is Sally. O, nalë të këqyrë tha, Sally, Bruce Lee, Jet Li, kusheri. E, thash, ban mu rrok na se jem të një familje, jem të një gjoki. Thash, po la Jet Li se edhe një bje juja është e martu në këtë në kamaran për dëgash. Pa. Edhe u pajtum. Ku ma buni, I come from Prishtina, i thash, no, I come from Kamaran. Tha, po, a tha, hajde bom na tre bashkë shkoj me rrem në arlat një vandam. Një vandam. Një vandam në arlat. Valloj, Sali, pesha që... Opa. Kush a me? Pesha që një me këgja fort pas ke pia. Po, a po më kallzë për vitri a ngjite brellin. A? Brellin a ngjite. A? Brellin brevete. Sa interesant është me kështu bashkë, kam qenë me kështu. Këta kur janë të shpinta, ti nuk mirën vesh me veti, ja kur janë të shpint. Po vet për vitri a ke ngjit bredhin? A? Ku ku. Për vitri a e ke ngjit bredhin? A? Qa? Po thoj për bredhin, po për Edhin po thet. A? Edhin, a? Kush tha për edhin? Kush e ka prej edhin? Po kush tha për edhin? Nuk po tham edhin, po po tham bredhin. Bredhin. Po dhe edhin, me edhin. Po. Haj, haj se po të merr vesh se edhin, edhin. Edhin, edhin, bredhin, bredhin. Ani.